Mas pori për vreni që ky ka ndoshtë i ri, edhe do më thonë kamera është ma ofër, jam të rrok ma gjanë, po pse? Arsyeja është që e kom bleni lens 3 që është Sigma 16mm f1.4. Që kjo është paketa e tina, kam me jam bëllë një video si review, po na s'kena me folë sot për këtë lens, kena me folë se qysh me optimizu After Effectin për me punu sa ma shpejt në ta. Njëtin tutorial për Premiere e kom bë më herët, e keni linkun dikon nalt. After Effects lyp më shumë performanca prej kompjuterit se sa Premiera. Kështu që nëse kompjuterit po kocitet ka pak, ka na kena disa mundësi që mujna me i bë në After Effects, që me ja mundësu kompjuterit me punu pak më shpejt ose ti thjesht me i bë videot më shpejt. Qëtojmë performancat e kompjuterit tem, po sa dush me pos kompjuterin e mirë, nëse dosena nuk i optimizon për veti ose për kompjuter, atëherë prap kom më të kocit. Kështu që na pojna drejt e në tim, unë e kom morë një projekt shembull edhe për llogaritë që ka me editu qët video. Mas pori që kena me bo është me shku te file edhe me shku te project settings qëto. Edhe qëtu i keni dy mundësi. Njona është Mercury GPU Acceleration CUDA, që e përdor edhe grafikën, edhe dyta është Mercury Software Only, ku e përdor veç procesorin. Nëse ti rastisht e ki qëta, është të kocit shumë edhe arsyeja është e qësojna, kryesorja. Kështu që, siguroni që me pos CUDA. Te Time Display Style nuk prekum kur gjo, gjithçka mu po mduket në rregull. Po te color, ju sigur te keni qëtu te depth 8 bits per channel. Edhe për shembull, kur te keni ju 8 bits per channel, ka njëherë nëse bani gradienta që aty vret mas shumë ti, i sheni dhe si rrath, edhe që ajo është për shkak që e ki 8 bit per channel, dhe më thonë ka ma pak ngjyra. Nëse e bojmë 16 bits per channel, qatë problem nuk i me pos, edhe thjesht bëne 16 bits se është ma mirë se 8 bit. Te audio s'kena qa me prek, edhe te expressions nuk kena qa me prek, edhe shkojmë OK. Ta shkojna te edit, edhe te preferences, edhe te general, qëto. Edhe që kena me bo disa ndryshime, te general nuk ishëm ndryshime me bo, e vetëm që i kisha bo i shkon që kja center anchor point in new shape layers, që i bjen anchor pointin, kur te bëjsh një shape 3 ose një form 3, ta len në mes që kur te bëjsh scale, zvoglohet krejt njëjt. Nëse anchor pointin për shembull e kon që është dikon, zvoglohet me një on, ose këne, ose ka kjona. Kështu që, siguro që me pos që ta të klikume. Shkojmë të e dyta të previews, kemi pun me Adaptive Resolution Limit. Që e kësha preferu juve i shkon me pos të 1.4, 1.8 ose ka njëherë edhe 1.16. Pse? Se kjo e ban rezolucionin e adapton me shpejtësinë e kompjuterit. Nëse e këshim lënë për shembull të 1.2, atëherë për shembull të video në ke bo 4K ose 1080, po pezona 4K, edhe këta ban load non-stop video në 2K. Edhe për shembull nëse kiti me shumë efekte ndryshme, 2K tankohen, tu e bore ndër, dhanën shumë, ka njerë më me bloku, ka njerë më me bo crash komplet. Unë e kësha bo 1.8 ose 1.16. Propozimi jam është me bo more accurate, se në raste për shembull ti dush me bo zoom, sidomos në After Effects të bjen shumë shpesh me bo zoom, se ki me bo efekte ndryshme ku duhesh me u afru shumë edhe me po se sa qartë e ki. Nëse e këshe bo veç faster, i bjen e afron, amo nuk e pastron shumë, edhe domethënë ti nuk i sheh mirë detajet. Kështu që more accurate i bjen qitmi detajet sakt. Edhe që të fundit e kësha bo gjithë që ish klik, qka i bjen ke mute audio when preview is not real time. Ka njëherë kur te bëjsh play, edhe After Effects e ban play, po dikur mu s'munët me bo kompjuteri me përcjell. Edhe ja nisë të ta bo zonën që shto dyqysh si trosh. Edhe qka nerva, kështu që pse mos me bo mute, kur te bëjsh render komplet e ngan me audio normal. Te display s'kena qa me prek, te importi i kom lon krejt ashtu që janë. Qëta te video footage është mirë me bo enable hardware accelerated decoding, që masanajt e lyp një restart me bo kompjuterit për më të aktivizu. Se nëse qëta nuk e ban tek, ata nuk merr informacion prej grafikos ose nuk e përdor grafikën gote eq. Outputin e kalojmë se s'ka kur gjot diçka interesant. Te grids and guides, unë ju kisha propozu juve me i bo dy ngjyra që shihen me sy. Domethënë, në këtë rast unë kam gjelbërt edhe të kaltër qelt, po ti mundesh me pas për shembull një farë ngjyre si të kaftë, si që nuk shihet mirë, edhe kur të bëjsh grida, që në këtë rast për shembull kur të bëjsh grid, ti shkon në ngjyrë tjetër shihet shumë pak. E domethënë e gjelbërta edhe e kaltër e qelt shihet shumë mirë, edhe jo kisha preferu edhe juve. Kështu që çata e banin disa ngjyra të dhësta. Te labels këto nuk kena qa me prek, te media and disk cache, çto është kogja kryesore, është mirë, unë në këtë rast e kam diskun D se mu ka mush SSD-ja, edhe nuk jam të pos vend fort për momentin. Po është shumë mirë që keshin me lon me një SSD shumë shpejt edhe mos me e prek qatë SSD dhe më thëmë me lon komplet After Effects. Për shembull që to mi pas dikon minimum 300-400 giga e përpjet, After Effects punën shumë mirë.
Këtë rast unë ka njëherë koqitet për shkak që është në hard disk edhe hard diski punon ma ka dole, po edhe pak deri t'ia shtoj një SSD kompjuterit. Nëse ja nis të koqit ka njëherë, e bën empty disk cache size edhe clean database and cache. Database-ën edhe cache mundi mirujt këtë me një folder. Te autosave është mirë me bo shumë shpesh, unë në këtë rast e kumulon 5 minuta, domethënë çdo 5 minuta mbohet projekti save edhe nuk hupin efektet që i kum bo ose çaj projekt që kum punu. Deri në 5 minutat e mëhershëm nuk hupin. E sidomos kohëve të fundit që punoj lotëri më shpesh, e kisha bo gati çdo minutë. Maksimumi projekteve e kum bo 200. Ti mundesh me bo sa dush, po minimumi e kisha lënë 200, pse jo? Edhe domethënë autosave location mundi m'ia caktoj ju vet. Ti sigurt e ki next to project, unë nuk e kum lënë next to project, e kum caktuar që në diskun D, se kanë herë projektet i lënë SSD edhe në SSD thash që nuk po du me lënë cache-in. Kështu që unë e kum lënë një custom location, po ti mundesh me bo next to project, nuk është që ka rëndësi çaq. Edhe te memory and performance, ti mundesh me pos për shembull 16 giga ose 8 giga. Nuk ja kisha preferuar me përdor After Effectin me 8 giga se ju këqitet shumë, po nëse s'ki qa me bo, ma mirë që ata se heq. Unë për momentin i kam 32 giga, edhe veç 3 giga ja kum lënë aplikacione tjera, sikur për shembull Google Chrome e këtyre. Shtat ti mundesh me bo check, unë se kum bo është mja ul cache size-in, momentin që memoria është të mush shumë. Audio hardware, këta e kum lënë çështo që është, audio output njëjt, sync settings njëjt, type njëjt, scripting njëjt, edhe 3D njëjt. Okej, edhe një sen që lunë rol është nëse workspace-in e ki shumë ngarkum për krejt efektet. Unë në këtë rast për shembull e kum do për veti, e kum bo my workspace, edhe qëto veç i kam efektet presetat për text që kam e shkru, edhe content aware filmet tracker. Edhe te color workspace i kam për shembull këto lumetri scopes ku mirët ma shumë domethënë me ngjyra, më kallzon qysh tek çfarë ngjyra kinta, po esenca është që ti me i ndo edhe me post njënën për një sen, njënën për një sen. Këta mundesh me bo edhe për Premiere Pro, është i njëjti sen. Qysh me rujt për shembull, mundesh me i ndryshu efekte për shembull me i kap me i qit në mes që të onash, me i ndo ose me i qit onash, i ban drag and drop me mouse, e ban te color, e ban save as a new workspace, edhe ja lën emrin tak. Tani për me i ndreq pozitën se ku po don me i lën, mundesh me shku me djathtë me kliku edit workspaces edhe këtu i qet një poshtë një nalt, domethënë dalin workspace-at që ti punon mas shpeshti. Në këtë rast që video është 4K, unë e kum lënë quarter këta, edhe që te fast previews e lëna adaptive resolution, që thash më herët. Nëse e bëjmë off, i bjen final quality, që i bjen me pas kualiteti më të madh. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, bëni like, po që doni me bashku channelit për sa më shumë kësi video, bëni subscribe. Nëse keni ide për një tutorial tjetër, shkruaj në koment, edhe na shihem në videon e ardhshme. Peace out.